Pra nesër njësë procesi janë të arsimit të Maqedonisë në NATO, por kjo proces me siguri që nuk do tjetë dhe që shkurt, diku mund zgjasë deri në një, apo mund edhe dy vitet i duen Maqedonisë për antarësit të plot, po kjo nuk e përjashton prap faktin që dita nesërme, një mdetë korriku dhe që ditë historike. Nesër është samiti 29 i NATO-s në seline re të NATO-s në Bruxelles, është samit dy vjeçar që mbahet me 29 antarët të NATO-s dhe sipas gjitha djasave është samiti i fundit me 29 antarë, samiti i arshëm do tjetë me 30 antarë, për me Maqedoninë në NATO.